Përshëndetje, emri im është Enver Hoxha. Kam lindur në Shqipëri më 16 tetorin e vitit 1908. Njihem si diktatori vetëm I historisë shqiptare. Shumë thonë se e dërgova këtë vënd drejt rënimit total në çdo aspekt. Por, vazhdoj të kem edhe të tjerë që më duan dhe do të donin rikthimin tim. E u dhe hoqa Shqipërinë time plot 20 vite. Regjimi imi egrë qoj në vdekjen e më shumë se 100.000 shqiptarve, shumica të pushkatuar, të internuar apo të mbyllur në përbugje të ashpra ku torturoheshin në mënyrat shnjërzore. Vetëm brënda një viti urdhërova arestimin e 1394 studentove, 836 mësuesve dhe 433 profesorëve, dhe këtë e bëja në emër të partisë. Ata të gjithë ishin të radhëtar të kombit si pas meje. Si në çdo regjim diktatorial, njerëzit e shkolluar duhen bajtu në vëzhgim, dhe kush nuk bindet apo shihet si cënues, duhet të vdiste. Dituria e tepërt nuk pranohet. Ajo i bën njerëzit të kërkojnë më shumë dhe të ëndërrojnë më tepër se ç'duhet. Ignoranca dhe frika shkojnë mirë me pushtetin që kërkoja. Gjithashtu duhej të hiqja qafe dhe njerëzit që para se të vija në pushtet më kishin ndihmuar dhe I konsideroja miq. Disa prej tyre ishin Mehmet Shehu, miku im I vjetër, apo e Qerem Libohova, I cili kohë më parë më kishte dhënë bursën për të studuar në Francë dhe më ndihmoi të filloja punë në konsulatën tonë në Bruxelles. Mund të përmend Bahri Omarin, kunatin tim. Dhe ky më kishte ndihmuar kur mbetesha pa lek gjatë kohës së studimeve në Francë. Këta njerëz bënin pjesë në të shkuarën time dhe aty duhet të mbeteshin. Bahriun dhe Qeremin I vrava me njëherë pasi erdha në pushtet. Nuk kanë rëndësi detajet. Le të themi që duhet të vdisnin. Gjatë kohës së regjimit tim, siguria e Shqipërisë ishte maksimale. Ushtria që formova që e pam poshtur. Gjithashtu ndërtova dhe me mira bunker për të siguruar që nëse një shtet tjetër do të vendoste të na pushtonte, ne do shpartallonim. Në atë udhëheqjen time, uria dhe varfëria mbi zotronin. Çdo gjë ishte e shtetit, si dhe vetë njerëzit më përkistin. Feja nuk ekzistonte. Xhamit dhe kishat u mbyllën. Liria e fjalës humbi. Vendin tim e izolova plotësisht. Në këtë mënyrë dhe e mbroja nga shtetet armike, askush nuk mund të dilte pa lejen e shtetit. Çdo kundërshtim do dënohej me internim të familjes dhe pushkatim. Pushteti im madhështor zgjati fiks 40 vite e 194 ditë, deri në prillin e vitit 1985, pak nga pak më helmuan, arrita ta kuptoj vetëm në fund. Kur ishte te përvonë.